nderuar kryetar, të nderuar anëtarë të Trupit Gjykatës, të nderuar avokat, zonja zotëri të pranishëm, sot që vërëndysh se të këtij rasti do ta paraqisim gojarisht për faktin se përpara kësaj gjykate do t'i propozojmë disa prova një të rëndësishme, të cilat do të shërtohen në të shërtim gjyqësor. Me qenë se sot jemi mbledhur këtu për ta shqyrtuar një nga çështjet më të ndjeshme dhe më të rënda për shtetin tonë, që nga shpallja e pavarësisë e Kosovës, një rënd që nuk është thjesht penal, por që sfidon thelbin e rëndit tonë kushtetues, sigurisë kombëtare dhe bashkëjetesës shumë etnike. Po flasim për rastin e njohur si rasti Banjska, që përfshin të akuzuarit tani Blagoje Spasojević, Vladimir Todić dhe Dušan Maksimović, të cilët akuzohen për vepra penale, kryerja veprave terroriste të sankcionuara nga neni 129 paragrafi 3, lidhur me neni 128 të Kodit Penal të Republikës Kosovës dhe veprën penale kundër rendit kushtetues dhe sigurisë sipas nenit 126 sipas nenit 126 të Kodit Penal të Republikës Kosovës lidhur me nenin 118 të këtij kodi. Të nderuar gjykatë, siç e dini, në këtë akt akuz përfshihen gjithashtu edhe 41 persona tjerë të akuzuar dhe një person juridik, përfshi vepra të tjera lehtësimi dhe financimi i terrorizmit dhe shpërlarja e parave, por që ky gjykim tani, siç po shihet, vazhdon vetëm ndaj 3 të akuzuarve tani që kemi në këtë sallë. Ky nuk është një gjykim i zakonshëm. Përpjekje për ndërtimin e një republike demokratike, multietnike, të qëndrueshme dhe të mëshiruara në Kushtetutën e Republikës Kosovës, të garantuara me të gjitha të drejtat për pakicat, u vu në rrezik me datën 24 shtator 2023, kur një grup i organizuar dhe i armatosur, i përbër nga individ me lidhje të qarta me strukturat shtetërore të Republikës së Serbisë, kreu një ndër sulmet më të rënda terroriste në Banjsk, saktësisht në komunën e Zveçanit. Të nderuar gjykatë, ky ishte një sulm i planifikuar gjatë, me armatim të rënd, me synim të qartë, destabilizues, shkatërimin e rendit kushtetues, cenimin e integritetit territorial të Republikës së Kosovës dhe krijimin e kushteve për shkëputjen e komunave veriore të Republikës Kosovës. Cilat ishin pasojat e këtij sulmi? Vrasja e zyrtarit policor Afrim Bunjaku, i cili mbetet dëshmi e sakrificës për mbrojtjen e ligjit dhe territorit tonë, plagosja e zyrtarëve policor Alban Rashiti, Slirim Shaqiri, Mirsad Kryziu, Sedat Dushi, të cilët ende nga ky sulm marrin trajtim mjekësor, dhe dëmtimi pasurisë së qytetarëve të Republikës sonë, shtëpive dhe automjeteve, dhe gjithashtu dëmtimi i imazhit të Republikës Kosovës dhe ndikimin negativ në marrëdhëniet ndërkombëtare dhe investimet e huaja tashmë është fakt. E nderuar gjykatë, në këtë shërtim gjyqësor, Prokuroria Speciale do të paraqes prova
materiale, personale dhe ekspertiza profesionale, të cilët pa dyshim e faktojnë fajsin e të akuzuar. Ndër provat më të rëndësishme, por jo nga rëndësia, kjo prokurori do të prezantoj video dhe ingjizime të takimit të datës 13/2021, të mbajtur në rasht të Republikës së Serbisë, me të cilën do të vërtetohen fillet e para të organizimit të grupit dhe kërkimi për krahjes me qëllim të kryerjes së veprave penale për të cilën ngarkohen tani të akuzuar. Në këtë video, të cilën do të paraqesim me sekuenca shkurtimisht, morrin pjesë strukturat e larta të shtetit të Serbisë dhe gjithashtu pjesëtarë të strukturave ilegale të Republikës së Serbisë, të cilët veprojnë dhe kanë vepruar në pjesën veriore të Republikës Kosovës, duke përfshirë edhe kreun e grupit terrorist Milan Radojić. Të akuzuarit tjerë, ndërta dhe Vladimir Radojević, i cili ka pseudonimin Mani, gjatë takimit kërkojnë armatosjen e fillimit të rezistencës kundër institucioneve të Republikës së Kosovës, përkatësisht në 4 komuna të pjesës veriore të Mitrovicës veriore, Zveçanit, Leposavicit dhe Zubin Potokut. Nderuar gjykatë, video tjetër, e cila do të prezentohet në këtë shqyrtim gjyqësor, do të jenë videot të nxjerrura nga dronet e konfiskuara nga grupi terrorist, me të cilat do të vërtetohet se ky grup në një kohë të gjatë ka kryer ushtrime fizike, përgatitje fushore, ushtrime taktike, me armë të ndryshme, shpërthime me eksploziv, makina ushtarake në lëvizje në hapësirat e poligonit e ashtu quajtur, Pasudanske livade, që gjenden në territorin Republikës së Serbisë e që nuk ishin penguar fare nga autoritetet serbe. Kjo video, nderuar gjykat, është nxjerrë nga sekuestrimi dhe konfiskimi i dronit, i cili është gjetur në vendin e ngjarjes pa ditë kur ka ndodhur edhe sulmi. Përveç kësaj, kjo prokurori do ta dëshmoj se grupi ishte mirë organizuar, i ushtruar dhe kishte për qëllim saktësisht sulmin me datën 23 shtator 2024. Nderuar gjykat, video tjetër me rëndësi që kësaj gjykate do të prezantojmë në këtë shqyrtim gjyqësor janë videot të nxjerrura nga DVR-të e kamerave në fshatin Banjsk, me të cilat do të vërtetohet sakt fillimi dhe realizimi i planit për sulm.
Nderuar gjykatë, në këtë video siç e shihni, fillimisht ishin vendosur 2 kamion. Në këtë video shihet ardhja 2 kamionëve paraprakisht në hyrjen e fshatit Bojsk, të cilët kamion grupi terroristik kishte përdorur për barikada. Para fillimit të sulmit, kishte gjithashtu një planifikim dhe monitorim të rrugëve nga ana e automjeteve, të disa automjeteve të cilat janë gjetur në vendin e ngjarjes po a ditë me datën 23 shtator 2023. Videot flasin qartë se si grupi ishte kujdesur në detaje rreth vendosjes mënyrës se si do të operonin në këtë zonë. Pra, në këtë video shihen 3 persona, të cilët në momentin kur janë vendosur kamionët ishin po ata të cilët i sillen në ditën kritike kur ka ndodhur sulmi. Nderuar gjykatë, provë tjetër me rëndësi, të cilën kësaj gjykate i kemi propozuar për shqyrtim në këtë gjykim, është video ngjëzimet nga kamerat e vendosura në automjetet zyrtare dhe nga dronet e policisë së Kosovës, ku do të vërtetohet momenti i sulmit me armë dhe raketa hedhës nga grupi i armatosur. Lëvizje taktike të grupit të armatosur brenda dhe për rreth manastirit të Banjskës tregojnë qartë se grupi ishte i vendosur në pika të caktuara me armë të gjata, raketa hedhës me uniforma të kamufluara, ushtarake, ku sipas pamjeve të këtyre filmimeve, pozicionimi automjeteve të këtij grupi ishte vendosur në pozita të përshtatshme për qëllim sulmi. Pra, në këtë video do të shihni që nga fillimi e deri në fund të momentit kur grupi kishte planifikuar dhe rrafisjen në rastin e ndërhyrjes nga ana policisë së Kosovës. Nderuar gjykatë, kjo video e nxjerr nga droni tregon qartë përbërjen e personave të cilët ishin përfshirë në këtë sulm, ku njërin ndër ta ishte kryesori i grupit, i cili gjendet në Arrati, dhe ajo është Milan Radojqić. Gjithashtu, në këtë video, në bazë të kësaj video janë identifikuar disa nga të pandehurit, të cilët sot janë edhe pranishëm në këtë shqyrtim. Në këtë video, gjithashtu shihet momenti i arratisjes së personave, me saktësisht të dyshim dhe të anit e akuzuar, duke larguar nga vendi i ngjarjes, të cilët në atë moment kishin braktisur automjetet e tyre, armët e tyre të cilët i kishin sjell me qëllim të sulmit. Nderuar gjykatë,
Propozimi i kësaj prokurorie për të administruar e shqyrtuar prova që kanë të bëjnë me fotografi e armatimit të rënd, i cili është konfiskuar në vendin e ngjarjes, me cilin do të vërtetohet se grupi kishte përdorur këto armë me qëllim të kryer se vepra penale siç janë të akuzuar në të akuzë, të cilat theksojnë se në datën 24 shtator 2023, në ditën kritike të sulme të armatosur në fshatin Bajsk, unë kam qenë i pranishëm ato, në vendin e ngjarjes në cilësitë e prokurorit të rastit, dhe gjatë qëndrimit atje, e nderuar gjykat, kam vërejtur një nga skenat më të rënda dhe pamjet e armatimit më të rënd, i cili nuk i ngjason një skene normale të krimit. Armatimi që ishte shpërndar në këto zona të ndryshme, përreth manastirit dhe më gjerë, duke përfshirë armë automatike, armë të gjata, snajper, mina, presje, granata, dorë dhe mjetet e tjera shpërthyese të prodhimit serb ishin fakt dhe të gjitha janë sekuestruar dhe konfiskuar nga ana autoriteteve tona dhe kësaj prokurorie me urdhër të kësaj gjykate, të cilat do dokumentohen përmes fotografive, të cilat realisht janë të konfiskuara tani. Gjithashtu, në vend të ngjarjes janë sekuestruar automjete të blinduara, të mbushura me armë, dhe gjësende të tjera të rrezikshme, ushtarake, të cilat grupi terrorist i kishte përdorur në ditën kritike. Nderuar gjykat, përveç kësaj, prokuroria ka arritur të sekuestroj dhe provat elektronike, me të cilat më të rëndësishme nga ato janë radio të koduara, telefona satelitor, telefona të cilët grupi kishte përdorur me qëllim të planifikimit dhe me qëllim të realizimit për ecurinë e zbatimit të planit të tyre siç e kishin planifikuar. Nderuar gjykat, provat materiale, të cilat i kemi propozuar, ndërto janë më të rëndësishme dokumentet dhe vërtetim me cilët grupi terrorist dëshmoj se këto armë i kishte pranuar nga autoritetet ushtarake serbe, saksisht nga zyrtar ushtarak të Serbisë, me emër mbi emër, me numër personal, të cili armatim është vënë në dispozicion me qëllim të realizimit të këtij sulmi, që në fakt këto dokumente dëshmojnë rëndësinë e asaj se këto armë të kaliberëve të ndryshme ishin prodhim i shtetit të Serbisë dhe u vu në dispozicion të këtij grupi kretë me qëllim të përdorimit të tyre me datën kritike siç e kishin planifikuar. Prokuroria ka arritur ta sekuestrojë dhe ka propozuar kësaj gjykate prova, të cilat do të shqyrtohen në këtë
shëtim si harta topografike të veriut e Kosovës, pozicionet e maskuara me ngjyrë të Banjskës, lokacionet se ku duhet të pozicionohen ekipet e grupit në pjesën e manastirit dhe rrëthinës së fshatit Banjsk, 3 harta. 3 harta të tjera topografike, 6 harta të nxjerrura nga Google Maps satelitore, 3 letra të skicuara të dronit dhe 1 letër me njoftim për vendosjen e flamujve të servisë në vendet e dukshme në veriun e Kosovës, këtë me qëllim për të përquar mesazh se ku jetojnë dhe sa janë. Të ngarkimet me shënime për mina herëse të lëshuar nga institucionet ushtarake ishin gjithashtu dëshmi të qarta se në vendin e ngjarjes me dëshmi ushtarake të lëshuar nga institucionet ushtarake në pani ishin dëshmi të qarta se pa ditor janë konfiskuar në vendin e ngjarjes. Nderuar gjykat, pasojat e sulmit mbi bazën e dëshmive do të vërtetojnë se si rezultati këtij sulmi ka mbetur i vrarë zyrtari policor Rështerja Afrim Bunjaku, janë lënduar zyrtarët e tjerë policor, Alban Rashiti, i cili është i plagosur, Nësas Lirim Sheqiri, Misat Kryeziu, Sedat Dushi, ishin të lënduar dhe të cilët kanë qenë të parët që kanë shkuar në vendin e ngjarjes me qëllim që të largojnë kamionet nga rruga, të cilët kamion ishin vendosur nga grupi terrorist me qëllim të planifikimit të tyre për sulm. Nga ky sulm, siç vërtetohet, përveç dëmeve materiale, dëmtimit automjeteve, janë dëmtuar dhe shtëpitë e qytetarëve, ku pasojat e mëdha do të mund kishin qenë edhe për qytetarët siç vërtetohet edhe nga dëshmitë ose raportet policore të vendit ngjarjes. Fotografitë të akuzuarve në vendin e ngjarjes janë dëshmi të qarta se tani i pandeurit Blagoje Spasojević është arrestuar në vendin e ngjarjes me saktësisht afër manastirit të fshatit Banjsk, saktësisht me datën 24 shtator 2023. Kjo fotografi dëshmon gjithashtu se i akuzuari ishte i veshur me uniformë ushtarake të kamufluar dhe me vete kishte një armë të kalibrit të gjatë AK-47, evidentuar me numër siç është përcaktuar D2 fraksion NR 36, që ky numër serik vërteton se i akuzuari Blagoje Spasojević e kishte saktësisht në datën kur është arrestuar. Gjithashtu, nga ekzaminimi i telefonave, është nxjerrë lista
e strukturës organizuar dhe grupit, në cilën i pandejri tani Blagoj Spasojević ishte pjesë përbërëse kësaj strukture, dhe nga kjo dëshmi dhe dëshmita ADN-s u vërtetua se i akuzuari tani Blagoj Spasojević kishte ardhur në fshatin Banjës, saktësisht me automjetin që është i sekuestruar, i konfiskuar tani me të tipit Jeep Cherokee në ngjyrë të zezë. Gjithashtu, fotografit e nxjerrura nga telefonat tregojnë se Blagoj Spasojević ishte i shoqëruar me persona të tjerë tani të akuzuar, e që gjenden arrati, të cilët në momentet të caktuara kishin kryer ushtrime në Kopaonik dhe këtë me qëllim që në të ardhmen, apo saktësisht me datën 23 shtator të kryenin sulmin si që këshim planifikuar. I pandehuri, Blagoj Spasojević në këtë video, në këtë foto shihet dhe të vërtetohet se ishin shoqëri me persona të tjerë të akuzuar si Veljko Dobrojević, Đorđević, Veljko Đorđević, Krsto Domjanović dhe Stefan Radojkević. Po ashtu, dëshmi tjetër, kësaj gjykate që kemi propozuar, është edhe dëshmia e personit i cili është arrestuar në vendin e ngjarjes, Vladimir Tolić, ku i pandehuri në atë moment është arrestuar, i cili ishte i plagosur, dhe në atë moment policia në mënyrë humane kishte ofruar ndihmën siç e shehni mjekësore në rastin e arrestimit të tij, ku në vendi ku është arrestuar janë gjetur mjete ushtarake, armë të tij, dhe gjithashtu nga dokumenti i nxjerrë nga pajisjet elektronike vërtetohet se ishte pjesë e strukturës organizative, ndërsa nga ekspertimi ose ekspertiza ADN-s vërtetohet se tani akuzuari Vladimir Tolić kishte ardhur në fshatin Banjës me automjetin e tij Mitsubishi Pajero ngjyrë të lirit pa targa, i cili automjet gjithashtu ishte mbushur me armatim dhe armë të rrezikshme të cilët i kishin përdorur. Nderuar gjykat, personi i tretë, tani që kemi këtu të akuzuar, Dušan Maksimović, jo për garancia, ishte personi i cili përpara sulmit, dhe gjithashtu pas sulmit, dhe gjatë kohës kur është kryer sulmi terrorist, ishte aktiv, duke ndihmuar, udhëzuar antarët e grupit, dhe gjithashtu nga prova që kemi nxjerrur nga pajisjet elektronike, ose provat elektronike, vërtetojnë se tani i pandehuri kishte një detyrë të qartë prej momentit kur ka ndodhur sulmi para dhe pas tij. Në këto foto, nderuar gjykat, pandehuri shihet duke marrë pjesë në sulmet të cilat kishin ndodhur para rastit Banjska, siç njohet edhe sulmi kundër Forit,
i cili kishte një rol aktiv. Gjithashtu, fotografitë e tij tregojnë se ai ishte pjesë e grupit, i shoqëruar me persona të tani të akuzuar të zgjenë në arrati, dhe ajo që është e rëndësishme, prokuroria do të dëshmojë se kjo fotografi, e cila është gjetur në telefonin e tij, me uniformë ushtarake, është gjetur identike në vendin e ngjarjes, po atë ditë kur ka ndodhur sulmi. Gjithashtu fotografi të tjera të akuzuarit Dushan Maksimović tregojnë qartë se i njëjti ishte personi i cili kishte marrë pjesë në aktivitetet dhe ushtrimet e tij me armë të ndryshme në rastin kur grupi terrorist kishin bërë ushtrime paraprake. Nderuar gjykat, gjithashtu kësaj gjykate i kemi propozuar mesazhe të koduara të cilat i kishte përdorur Dushan Maksimović dhe që kanë arrit të deshifrohen që tregojnë qartë se i njëjti ishte i përfshirë mirë në aktivitetet dhe veprimet që i ndërmerrte grupi terrorist. Nderuar gjykat, të gjitha këto prova që i prezantuam, dhe të prova tjera të cilat janë të shumta, po më të rëndësishmet janë prezantuar në mënyrë